çfarë po ndodh midis Eratos dhe Joanës. Menjëherë pasi u zgjodh nga Erato, ajo deklaroi se zemrën e kishte tek Arlindi. Le të hedhim një vështrim të shkurtër rreth bisedës që ata të dy patën në vil para riçiftimit. Po jeta jote jashtë si është? E qetë. Shumë e qetë. Po jashtë ku kenit vetëm në Torino? Jo. Ke shkuar në Romani? Në Romani? Po. Ke fëmijë? Jo. S'kam fëmijë. Dhe të kemë artu? S'kam pas to. I zonë, në punët. A do të pranoj në emër të dashurisë të lidhëshme me dikë që ka fëmijë. Këtë gjë nuk mund të them të ashtë i këshu. Që ka? Që ka fëmijë. Ah. Êshtë me fëmijë. Këtë nuk mund të them dot, pa provuar. Në kuptim do të momenti, personi, mund të them po jo. Nuk e di. Je e ndë në ta? Shumë në kohë jam. Atë që kam dashë, kam bo. Përsëri pas në kohë. Ndjekim se si Erato dhe Sofiela u takuan për të njohur më mirë me njëri tjetrin, por gjithçka mbeti pezull midis tyre. Po ti kërkon femër, domethënë për jetë apo po tashi edhe pse jo? Tashi vjen një moment që edhe duhet më gjet një takeshën ka. Di më gatuj ti. Më fal, me gatu, si di me gatu? Di me kuras. Po normal, okay, do të them ty, po mirë pyta, sa atë do me kuras është rroba, të shkurt kesh. Je me pasaport, o gjeta nuca. Po si ka mundësi të gjet burtin? Po nga që kam atë jetën time si që kam, edhe besoj që kultura shqiptare ka çik më të vështirë, prandaj dhe... Ti po kërkon burr nga Shqipëria? E ma ndjen çik aurën? Po, e je, po të them. Shumë mirë, du të dhe unë qa komplimente ti marë që janë të vërtet, ajo vetë. Kemi të vërtet, s'po thëmë, se unë ta thëmë troqë, nuk kam turë fare, se nuk vjetë zërë. Duk është person pozitiv dhe ke pa, ke vujtë besoj në këtë jetë. Jam shumë e fort në karakter, edhe kërkoj njëri që është edhe aji i fort, që ditë më mbaj mua si femër, edhe kur lajthis na e herun me këto të kaluarat. Mos më shik ashtu. Tani dëgjoj një herë muzikë me pam. Jo, më pëlqeu pamja e parë. Pastaj ishte çik arrogant. Unë arrogant. Dije, ndarke. Ja bëra unë shok. Ke arrogant me mua? Se të arrogant, se bon unë thjesht, ishte dhe thjesht një situatë. Se marova, mua beti në unë ti, cak, këtheve kokën, fole me tjetrin. Këtë se pisa, unë thashtë ishe shumë i jambël, sys. Shumë sys unë. Jo, më më përqefe, kërkoj diçka nga pamja, si që prezentojsh edhe ti. Nga duhe njëri unë që e mban veten, dhe përqej, si të përqeli njëherë. Dhe fletë edhe në gjermanishtin, që mund të kërkoj edhe më shumë unë. Po më amëse me edhe në kërvati mu? Se kisha qef, kisha qef. Pse? Dhe shata përvoj e njërë se si është afërteje në kërvat. Kap me zorën të. Më zbo pi në kokë të shi. Fillun filmat e mija, dhe ta. Nga siklet, jam gjësit nga vapa. Po kujt i thu, se unë s'po djërësis unë? Jo, që më thush si po bësi e bona të edhe bona ujë djërës. Tani, ma lë mund të është që ato e the mund këtyre. Në desu sa mishë, një njëshë. Jam shumë e knaqë që ke ardhë. Shumë knaqë që njofta. Joana. Me kryimin e qiftit e rato Joana, Sofiela mbeti në hije. Si e menon ju zgjedhjen time? Së unë bona një zgjedhje? Se dashi të vinë të. Si e menon ju zgjedhjen time? Edhe atë pra pasken që doli. Në fakt, hija e Joanës kishtë rënë më parë mbi Sofielën. Ka mundësi të jap një koment? Ja, sepse është shumë gjë e bukur. Po, tani, me që kam parë unë, nga që edhe unë në fillim mundohesha të njifja ty, edhe shifje që gjithmonë ndërhynë të Joy ke kjo situatë, edhe të rëgoj dhe ajo interes ke ty, dhe mendove që ndoshta jeni për njëri tjetrin më shumë të sa ne bashkë. A shumë mendovallon, po? Pra ndaj e lash edhe unë situatën, dhe tani unë habitem kur ajo nuk deshte. Le të kthehemi në të tashmen, ku të gjithë ishullorët po ngrejnë një dollinë.
Faleminderit për mikpritjen edhe të gjithë dashur. Pas festës, Erato dhe Joana takohen sërish për të vënë pikat mbi i në lidhje me marrëdhënien e tyre. Nuk t'i kanë t'ja filloj, për nuk e di se do më kuptosh. Do më thonë, nuk kam vërtet arsyet forta që e mora si vendim, nuk është problemi jatë, problemin e kam unë. Dhe nëse t'kam bërë të ndihesh shkesh të kërkoj falje, po janë arsye shumë të forta që nuk mund t'i bisedoj dot këtu. Deri sa the, do bëja një deklarat dashurie, atëherë fal ty dhe Arlindit që ju ndërhyra në mes. Do shtë ato shenja të gjonë dhe i kuptohën nga bim, po në regu, s'ka nga gjonë. Thash ato shikime i gjonë, ato që andonën, thjesht nuk isha... Jo, tatuajët gjërat, më duke është njëri një ahur. Do më thënë afrimitetin, ti e ke pasur me Sofjelën, ne dy kishim tjeshtim... Jo, me Sofjelën s'kam pas afrimitet, sepse jam largu. As nuk e di a farë që do më zidhe mua, më thënë drejtën. U me ndovë se do zidhe Sofjelën, që që merë dhe shumë e papritur, se unë kam... I kam gjërat e mia deri diku këtu në Love Island dhe nëse të kam bërë të ndihesh keq të kërkoj falje, po unë kam arsye shumë të forta që nuk mund të t'i them këtu, se unë nuk mund të rrit dot me ty, sidomos në një shtrat. Mendoj që edhe ti pak a shumë e di, nuk ka nevojë fare të flas unë. Dhe jam 100% e sigurt që ti e din se kush jam unë. Nëse di fare kush je ti, po nëse këtë për e thuti, po s'ka rëndësi. Okej, natën që hyri e ratë, pse shave, mos njëshit më parë nga jashtë. Jo, unë e ratë nuk e një fare, dhe unë shava, sepse Amadea më zgjoj pakesh dhe isha në gjumë, më kapi angthi. Kur unë të një, më ndoj që dhe ti mua më një. Po së një fare. Okej, jo, nuk duhet të ofendoj. Jo, përndaj përse mos më ke ofendu fare. Jo, thjesht janë arsye personale. Sinqerisht, nuk e kam përqëllim të ofendoj fare. Nuk është se nuk e simpatik dhe unë nuk daj do të krevati. Nuk ka lidhje fare. Kjo gjë është shumë personale imja. Unë kam dhe një jetë jashtë dhe nuk duhet të ndërlikoj gjërat këtu në program. Kjo është gjitha. Shumë në regull, imi në regull. Isha më vjen kesh. Shumë ja. Nuk e kam përqëllim t'i është kesh. Absolutisht. Problemet u than, dhe Rato bën një deklarat për para Sofjeles. Si është situata të ndë? Je single apo jo? Qa situata, më në lale? E njëta. E njëta si dje. Single apo jo? E njëta si dje. Nata bie. Ndërsa disa janë të trishtuar, Everaldo është shpirti i gëzuar i vilës. Ju Balenciaga, 2024, 5.698.000 euro. Prit të bëj foto Balenciagës. Po një gjurë zezik, e? Po, në vitin tjetër. Një pulëtharisit në buzë. Ua! Ta mora hundën, në do të rafin. Për zotët. Në hundën e wedis. Po normal, pa të po flisim me ato shumët e lopës, të vetaj. I'm just something to admire. Sonte për herë të parë, Stevie do të flë vetëm. Ai ngushëllohet nga Joana, e cila do të flë vetëm gjithashtu. Më në fund të gjithë janë shtrirë, por disa pyetje mbeten në ajër. A do të gjej Stevie një lidhje të re? Çfarë do të ndodh me Jessica-n? Po me Raton dhe Sofjelën? Mos u nxitoni të jepni përgjigje, sepse asgjë nuk është e parashikueshme në Love Island Albania. Mjafton një bombshell për t'ju siguruar për këtë.